Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Më shumë se 24 njerëz tashmë dihet se kanë vdekur në tërmetet në Turqi dhe Siri. Ekipët e shpëtimit ende po vazhdojnë për të kërkojnë për të mbijetuar, ndonse shpresat për këtë po shuhen. Ka shkuar në mbi 24.000 numri të vdekurve pas tërmeteve të së hënës në Turqi Jugore dhe veriun e Siris, përfshirë mbi 20.600 në Turqi dhe mbi 3.500 në Siri, si pas shifrave nga Agencia e Lajmeve AFP. Miliona mendohet se janë të pastrej në rajon dhe shpëtimtarët po fokusohen gjithnjë më shumë tek ata që kërkojnë ushqim dhe strehim. Shefi humanitari OKB-s tha se vetëm dy autokolona ndihmash kishin arritur në zonat e kontrolluara nga rebelët në Siri dhe bëri thirrje për një armë pushim të menjëhershëm për të lejuar që ndihma të arrite të gjithë. Media shtetërore siriane thot se Damasku tani ka dhënë leje për dërgimin e ndihmës ndërkombëtare për viktimat e tërmetit në zonat e kontrolluara nga rebelët përtej linjave qeveritare. Aktualisht ka vetëm një vend kalim të hapur nga Turqia në Siri, përmes të cilës dy autokolonat të OKB-s deri më tani kanë mundur të hyjnë në zonat e kontrolluara nga rebelët. Vetëm në Siri dyshohet se deri në 5.3 milion njerëz mund të jenë bërë të pastre. Në Turqi ndërkaq është raportuar për një pasgoditje të ndodhur në qytetin e Gaziantepit që sipas shërbimit gjeologjik të SBA-s kishte një magnitud prej 4.5 ballë të shkallës Richter. Niveli i nevojës në Turqinë dhe Sirinë e goditur nga tërmeti është jashtëzakonshëm, ka thënë Salah Saed, kreu i Komitetit të Emergjencave të Fatkeqësive të Mbretërisë së Bashkuar. Fondet janë përdorur tashmë për të ofruar ndihmë të menjëhershme thelbësore në Turqi dhe Siri, tha Saled, duke shtuar se shërbimet thelbësore në Siri veriore, siç është kujdesi shëndetësor, po përballeshin me vështirësi përpara se të godiste tërmeti dhe fatkeqësia, e cila është përforcuar dhe përkëcuar jashtëzakonisht shumë. Në anën tjetër, pavarësisht se shpresa po shuhet se një numër i konsiderueshëm njerëzish do të zhvetohen nga rënojat, momentet e shpëtimit po shfaqen ende nga rajoni. 5 ditë nga lëkundja e parë, njerëzit ende po nxirren të gjallë nga rënojat. Pamjet në mediat sociale treguan momentin kur një grua shtatzën dhe vajza e saj e vogël u nxorën me baren nga një ndërtesë rrafshuar në qytetin turk të Gaziantepit, pasi mbijetuan për 115 orë. Ka pasur gjithashtu raporte për disa njerëz që janë shpëtuar në zonat e goditura nga tërmeti në Turqi pas 110 orësh, përfshirë një adoleshent. E video nga një organizatë gjermane për reagim ndaj katastrofave thuhet se tregoi një vajzë duke u nxjerrë gjallë nga rënojat në Kahramanmaraş, pasi ishte bllokuar për më shumë se 110 orë. Nën oficerët e Kosovës, bashku me ata të forcave të armatosura të Shqipërisë, kanë përfunduar me sukses kursin bazik të nën oficerit në qendrën e arsimimit profesional të Shqipërisë. Ministri i Mbrojtjes Armen Mejhaj ka shkruar në Facebook se si vëllëzër të gjakut të armës po stërvitën së bashku komandot e forcave të Shqipërisë e Kosovës. Si pas ti kursi 8 javor përmban të pjesën teorike dhe atë praktike me qëllim të përgaditjes së kursantëve si komandant të skuadrës. Së bashku çdoherë jemi më të fort, ka shkruar Mejhaj. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në një intervist për The Telegraph ka deklaruar se mercenarët nga grupi Wagner i Rusis po punojnë me para ushtarakët sërb për të kontrabanduar armë dhe uniforma ushtarake në Kosovë. Si pas e ata sjellin armë dhe uniforma, por nuk janë formalisht pjesë ushtrisë sërbe. Osmani thot se Serbia dëshiron të arrit qëllimet e saj pa e quajtur operacion ushtarak, ndërka që objektivi sërb është ta përgadis situata për një aneksim të mundshëm, jo në përmjet një operacioni ushtarak tradicional, por me një lloj sulmi hibrid, ka deklaruar ajo. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar dje një bisedë telefonike me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet. Zyra e informimit e kryeministrit ka njoftuar sot se ata diskutuan për propozimin evropian të pranueshëm si bazë të mirë për bisedime të mëtejme dhe platformë solide për të ecur përpara drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut në Bruksel. Në njoftim thuhet se Kurti konfirmoi gatishmërinë e tij për takime të radhës të nivelit të lartë politik dhe shprehu pajtimin e tij për nevojën për intensifikim të procesit të dialogut.
Zyrtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës në një konferencë për media kanë kërkuar shkarkimin e ministrës Albulena Haxhiu për siç thonë ndërhyrjet që po i bën në sistemin e drejtësisë. Ky reagim vjen pasi ministri Haxhiu gjatë seancës gjyqësore për hedhjen e gazit të cielës në kuvend i ka kërkuar prokurorit të rastit që të dorëhiqet. Ajo nuk ka kredibilitet të udhëheq me sektorin e drejtësisë. Nga sa detutje, dhe çdo ditë që ajo vazhdon ta ketë këtë pozitë, ndërhyrja në sistemin e drejtësisë do të mbaj emrin e kryeministrit. Kosova ka nevoj për prokuror që nuk dorzohen, po sa qërisht kër kërsnohen nga njerës të pushtetit. Qofshin e lez, qofshin lumez, prokurorët kërsnimi nuk e kanë për herë të partë. E friksohem që nuk do tjetë as hera e fundit. Por është misioni uni për bashkët, misioni më fisnik e i guxim shumë që duhet ja caktojmë vetë vetës që të sigurohemi që tjetë hera e fundit. Duke qenë që thirjet për shkarkime janë thirje në vesh të shordhër, kemi thirje tjetër. Për gjitha këterët në sistemin e drejtësisë, nuk jeni vetëm. Për të mirën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, mos u dorëzoni. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Besnik Tahiri në një konferencë për media ka treguar për vizitën dhe takimet që zyrtarët e kësaj partie kishin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se SBA asnjëherë nuk ka qenë më angazhuar në mbështetje të Kosovës e dialogut dhe arritjes së marrëveshjes përfundimtare me njohje. Se Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk kanë qenë më të angazhuara në mbështetje të Kosovës, në mbështetje të dialogu dhe arritje se marveshës përfundimtare Kosovë-Serbia me njoje, në mënyrë që njëherë për gjithmonë Kosova të merë një drejtim të sigurt, dhe të merë një drejtim drejt partneritetit përpash dhe antarësimit dhe forcimin e shtetit vetë. Vendosmëria e tyre është tregu në se cilin takim që e kam bajzot e Aradinaj dhe në se cilin takim që e kemi pas në Washington. Ministria e Shëndetësisë bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike njofton se numri i rasteve aktive në vendin tonë me COVID-19 është 104. Në njoftim thuhet se në 24 orët e fundit janë regjistruar 9 raste të reja me COVID-19 nga 94 testime se janë bërë gjithsej. Sipas raportit të fundit nuk ka pasur asnjë person të vdekur, ndërka që janë shëruar 14 persona. Presidenti Amerikan Joe Biden ka dhënë urdhër për shkatrimin e një objekti të paidentifikuar i cili po fluturonte në një lartësi të madhe mbi Alaska. Ky objekt ishte i madh sa një automobil. Afternoon, everybody. Just a couple things here at the top. So I can confirm that the Department of Defense was tracking a high altitude object over Alaska airspace in the last 24 hours. Aeroplanet luftarak, pas urdhrit të dhënë nga presidenti amerikan Joe Biden, kanë shkatruar mbi Alaska një objekt të paidentifikuar në një lartësi të madhe. Objekti i shkatruar ishte afërsisht sa një automobil. Sipas vlerësimeve të pilotëve, objekti ka qenë pa njerëz në të apo pa ekipazh. Zëdhënës i shtëpisë së bardhë, John Kirby, ka thënë para gazetarëve se ka shumë pak të dhëna rreth objektit të shkatëruar, por SBA-t pritet që ta marrin objektin pas rënjes së mbetjeve në ujrat e SBA-t. Nuk e dim se prej nga ka ardhur ky objekt i pa identifikuar e as kujt i përket, ka thënë Kirby, ndërsa nuk ka pranuar që ta klasifikon atë si ndonjë balon të mundshme. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, miru pafshim. We'll be right back.